na fatëve të tilla thonë se diçka e tillë nuk duhet të ndodhë dhe procesi integrimit nuk duhet të jetë me agendë dhe me kohë apo limitet përcaktuara, por është një proces i cili duhet funksionojë mbi bazën e meritokracisë të çdo vendi që kandidon dhe aspiron për të bërë pjesë e kontinentit europian, duke lënë të kuptohet që për një vend apo një tjetër, integrimi mund të jetë ndoshta edhe më përpara vitit 2030 apo edhe pas vitit 2030 në varësi të ecurisë së reformave që kanë të bëjnë pikërisht me proceset integruese të çdo vendi. Megjithatë, mbetet për të parë konkluzionet ajo se çfarë do të prodhojë ky summit i Berlinit i nivelit të lartë që një zëri Bashkimi Evropian është kujdesur që ta cilësoj dhe evidentoj si të vetmin për Ballkanin Perëndimor në bazë të cilit mund dhe është udhërfyesi për të ecur në rrugën e integrimit për në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, për sa i përket edhe planit e masave që është bërë publike edhe më herët,